Infrastruktura rrugore, ajo e ujrave të zeza, ndriçimi publik, ujësielësi dhe përkraja njerëzve në nevoj, janë kërkesat më të shpeshta që kanë qytetarët e komunës së Gjakovës, karshi zyrtarëve komunal. Shumë fshatrave e lagjeve në këto komunë u mungojnë kushtet elementare e qytetarët thonë se komuna pavarësisht kësaj i dëgjon telashet e tyre. Mungesa e buxhetit është arsyeja e zyrtarëve komunal për mos realizimin e këtyre kërkesave. Morin pjesë shumë në debatën publike, po në debatën publike na po shkuim, po mjerisht, për fat të kesh, nuk po ka buxhet kuvendi komunal. Njerëz në për fshata ka më brezi kufitor, jënë shumë dëvërfën. Na si aktivista po mundohëm sa po mundëm, po nuk pëgjojmë asë më pështjetjen, asë të qeveria qëndrore, asë të qeveria komunale, kur kun nuk pëgjojmë pështjetjen me mështjeta ta dëvërfën. Përfajsuas të këtyre fshatrave dhe lagjeve thonë se janë shumë aktiv në dëgjime publike. Qytetarët e komunës së Gjakovës janë aktiv, sepse me kalimin e kohës ka një vendisim jashtëzakonisht të lartë për shkak punës së OJC-ve edhe organizatave të tjera. Të gjitha e kanë kuptuar se pa qytetaria aktive nuk ka mirëqenie qytetare. Po zakonisht kohëve të fundit ka qenë çështja më e madhe sa i përket infrastrukturës, edhe pse investimet janë ka kanalizimi dhe nuk mundet komuna aty me reagu automatikisht, që këta nuk e kuptojnë se s'marin pjesë, dhe ankesat i kanë rreth asaj se infrastruktura rrugore në komunët, sidomos qytet, është katastrofale të i e pa punën që është ka bot rreth kanalizimit. Edhe shoqëria civile, cila bën monitorimin e kuvendit komunal të Gjakovës, thotë se qytetarët e saj janë shumë aktiv dhe interesimi tyre është mjaft i madh. Po, qytetarët në dëgjime buxhetore marrin pjesë bejgje si shumë, edhe ne si shoqëri civile dhe si organizat marrim pjesë në ato dëgjime buxhetore, edhe komuna janë shumë të drejtë për drejtë në çdo dëgjim, edhe ju përgjigjen kërkesave të qytetarëve që i pyesin për gjërat e veta. Përndryshe, ligji obligon komunat që të organizojnë dëgjime publike dy herë në vetë.